Në çdo vend të botës, njerëzit blen tokë për të ndërtuar. Këtu në Dubai, Sheikh Mohamedi ndërton në të vetmin terren që ka në dispozicion shteti i vogël i Dubait. Në rër. A ishtë njeriu që pati i frymëzimin edhe për këtë vepër. Ishulli më i madh i botës i ndërtuar nga dora e njeriut. Mbi 30 milion metra katror rër janë hedhur këtu në formën e një palme, që është një nga pemët e pakta që rriten në këtë zonë. Sheikh Mohamedi është një njeri që ka dëshirë të jetë i pranishëm në çdo gjë. Ai merr pjesë personalisht në çdo gjë që ka lidhje me interesat e vendit të tij. Nuk i mjaftojnë në raportimet e sakta që i japin njerëzit e tij, por dëshiron ta shohë vetë çdo punë që bëhet. Sapo ju propozua kjo ide, ajo u kundërshtua nga skeptikët. Kur Sheikh Mohamedi doli me idenë e palmës, pati shumë njerëz që u treguan cinik. Ata në përgjithësi kundërshtonin duke pretenduar se palma nuk mund të realizohej për shkak të formës dhe për shkak të përmasave të mëdha. Por ideja duhet të zbatohej. Sheiku donte të realizonte vizionin që kishte për të ndërtuar plazhe prallore për turistët. Dubai ka 60 kilometra plazhe natyrale, por bumi i ndërtimeve ka pushtuar të gjithë bregdetin e disponueshëm. Por si përmarsit e Dubajt janë të zgjuar, ata nuk mjaftojnë vetëm me terenin toksor. Dubaj po e shtrin territorin e tij edhe në det. Duke krijuar edhe 75 kilometra të tjerë bregdet, Palm Jumeirah e rrit me më shumë se 2 fishin gjatësinë e bregdetit të Dubajt, dhe prandaj nuk është befasuese që Sheiku Mohamed ka porositur edhe ndërtimin e dy palmave të tjera. Pasi të përfundojnë, këto dy binjake do të bashkohen me Palm Jumeirah për të krijuar kompleksin e rrallë prej tre strukturave të bëra nga njeriu që mund të shihen nga hapësira kozmike. Ndërtimi i ishullit të palmës kërkoi 93 milion metra kub rrallë. Për të ndërtuar palmën e dytë, u deshën 123 milion metra kub rrallë. Për të ndërtuar të tretën, do të duhen më shumë se 800 milion metra kub. Si pjesë e një kërkese konstante për të tejkaluar kufit e inxhinierisë dhe arkitekturës, Sheikh Mohamedi ka paraqitur një plan edhe më sfidues. Palmat janë projekte shumë të bukura, por ato nuk janë destinacione tipike turistike. Do të lidhen me qytetin me anë të një ure. Ne konceptuam një projekt për ndërtimin e 300 ishujve dhe për të dhënë atyre formën e hartës së botës. Pra, si mund të ndërtohen ishuj të tillë, ose për ta thënë më konkretisht, si mund të ndërtohet një botë e re? Duhet të kemi parasysh tre faktorë. I pari është mbrojtja e ishullit. Mbrojtja e ishullit kërkon ndërtimin e një dige dallkthyese, një mur që do të ndajë detin nga shesh ndërtimi i brendshëm. Për ishullin e botës do duhen 37 milion ton shkëmb, që do të merret nga gjiri Persik, dhe me të do të ndërtohet dallkthyesja. Pasi të përfundojë ajo, inxhinierët do të fillojnë ndërtimin e ishullit. Për të ndërtuar ishullin duhet një sasi e madhe rare, dhe për këtë nuk mund të përdoret rëra e shkretëtirës, por vetëm rëra e detit, pra e shtratit të detit. Rëra e shkretëtirës nuk mund të përdoret sepse ajo shumë e imët, ndërsa rëra e detit, pasi futet në strukturën anujore, qëndron më e ngjeshur, është më e ashpër dhe nuk gryhet nga dallgët dhe baticat. Ajo është rërë që ka qëndruar në shtratin e detit, dhe si e tillë i reziston më shumë ujit. Pra duhet përdorur rërë që ka qenë nën det. Asaj nuk do t'i shtohet asgjëre. Megjithse gërmimi i shtratit të detit nuk është teknologji e re, askush nuk e ka provuar atë në përmasa të tilla. Për këtë do të përdoren dy draga të mëdha. E para është drag prerëse. Është ngjashme me platformat e naftës. Vet anija qëndron në vend. Prej saj zbret një sond që shkon deri në shtratin e detit dhe fillon ta presë atë. Dragat mund të presin material deri në 25 metra në thellësi të shtratit të detit. Ndërkohë që pret, ajo zhvendoset horizontalisht dhe gjithë materiali i prerë ngrihet lart e pompohet nëpërmjet një tubacioni deri në destinacionin e ri. Mënyra tjetër për mbledhjen e rërës është thithja me anë të dragës thithse. Ajo vepron si një fshes me korrent, që materialin e thithur e grumbullon në barkun e saj, dhe pastaj e shpërndan në një vend tjetër. Një pirë grëre, sa do i madh, nuk mund të krijojë një ishull. Për ta kthyer rërën në terren solid, inxhinierët e Dubai do të përdorin një proces të quajtur vibrokompaktim. Kjo sond gjigande që peshon më shumë se 2.5 ton, depërton deri në 17 metra nën shtratin e detit. Vibrimi që ajo krijon, i kombinuar me ngopjen me ujë,
e ngjesh rërën e shkrifët, duke e kthyer në material të ngjeshur. Vibro kompaktues i shkakton dridhje në tokë derisa kokrizat e rërës ngjishen derisa forcohen. Ky proces i bën tokës brenda një ore atë që nënës natyrë do t'i dueshin 10.000 vjet për ta realizuar. Pra ky është një proces i shpejtuar i krijimit të tokës. Me 13 draga të tilla që punojnë në të njëjtin vend dhe me vibro kompaktuesit që operojnë pas tyre, këta ishuj artificial mund të ndërtohen me një ritëm të pabesueshëm. Kur filluam zbatimin e projektit Ishujt e Botës, çdo javë lindte nga një ishull i ri. Deri më sot kemi 300 ishuj të tillë. Mbi 320 milion metra kub rërë janë hedhur në një sipërfaqe prej 105 mijë hektarësh për të krijuar Ishujt e Botës. Me sasitë e pa llogaritshme të rërës në dispozicion, duket se ritmi i ndërtimeve nuk do të ngadalësohet. Gjithmonë i kemi bërë vetes pyetjen, cila është e ardhmja? Por mund të themi se hartimi i projekteve të reja me përmasa të tilla do të jetë një sfidë shumë e vështirë. Aktualisht kemi një projekt që është ende në fazën e planifikimit. Kemi ndërtuar botën, ndërsa tani do të ndërtojmë universin. Nuk mund të lihet pa përmendur edhe sfida tjetër, ndoshta edhe më e madhe. Ajo është frytëzimi të dy forcave madhore të natyrës, diellit dhe erës, që do të vijnë në shërbim të këtij qyteti të pamundur.